Kumarom të ma që starëm kërë këtë ma mishtarë prapë dhe me një video. Jep një ma shpesoj që për këtë challenge vinë like-a të mira do të ishala vinë për mi 300 like-a me thonaj. Ishala vinë për mi 300 like-a se këmë e bojnë një me një challenge shumë shumë katastrofë. Nëse do një mu me mëzu bojnë një like-a të video, okej? Okay? So më që fëli shumë, ta që njerë kaloj me Cinnamon Challenge. Cinnamon Challenge, cina. Bravo Adem, shumë fani jetu i bo video, bravo. Ok, dhe ma, e mura këtë cinnamonin, cinnamon, ciment, mleveni. Që shirët është kjo? O bona këshëm zime që le unë sare piqeri, kësine. Kërpo gatoj, na i sen vetë. Ok, rejta, sen vetë, sen të gatu dhe qaj. Opa, la, O, sa erën e qartë, shumë po më qenë era, era shumë e qartë. Ta shkina me pa, a o edhe shia e qartë, se për erë. Pitë më resë po mëj me majtë të pjukën, bravo Adem. Që t'ja ma qëka që si me ndohë kam qitune, ta shkët ko me qitë ngoj. Adem e bismillah, ishala nuk asine. Oh my god, o, sa erën e qartë. E ta është 1 milion. Një milion like-a. E të isha me tha 1 milion views-a. Që më shka këmbo? O, këku. Që më re? Punone. Oh my god. Oh my god. Dima më se provoni këtë në shpi. Sa edhe ju boni si une. Pani. Oh my god. Are you fucking curing me right now? Sa ku mandrë më unë e shqipa së pali vjen. Qish me filmat të shkët? Po ma këtu po plavu ka bo, po plavu e kena mu zhytë këtë këtu. Okej, okay, djema, shpresoj që ka pëlqin kjo video që shekini pa paramenoni, e. Kom angër ushtim për moce edhe s'kom vjell. Kom provu këtë cinemona shka i thua ciment, kom vjell pi cimentit, e, paramenoni këtë. Oh my god. Tash po mjen men, ku me di ta bot kjo video viral na nuk bot. Shpresoj që bot viral, mos anë me bo share këtë video se ka mundësi më bo viral. Virali ka mundësi më bo vesëm. Vetëm nëse boni ju share këtë video. Për që ato najde bojnë i share këtë video. Okej, okay, sot jema s'pokëm tjetër shka me tha. Nëse se keni këshyra dhe atë video që kom bravu shqimin për mace, klikoni nalë të një kardi tash del këtu ose këtu zdi ka del. Klikoni që aty muni me këshyr. Edhe djema, s'po kam tjetër shumë e thonë. Nësë ka përqy kjo video, mosër me bo like, shkoni poshtë, vizito ma një faqën Facebook, bo ma një follow në Instagram, edhe ADD në Snapchat. Komentoni me një mitë uaj për këtë video, edhe nëse s'ma këni bada subscribe, shkoni bo ma një subscribe, shimë në përgjët e tjera, edhe, bye bye!